Rrisje se cila për ne është shumë rëndësishme, janë të shumta auditet, kontrolet, rigoroziteti, shërbesa ndaj qytetarëve të përmirësuara gjatë ditëve të qëndrimit të Bledit në krye të prefekturës si përfaqësues direkt i kryeministit ashtu siç e përcakton ligji për prefektët në fakt dhe gjithë kjo eksperiencë shumë vjeçare prej më shumë se 15 vitesh në pozicione ndryshme të administratës shtetërore, në disa ministri duke përfunduar në ato që është superministria, në fakt ministria e infrastrukturës dhe energjisë, do të pozicion shumë të rëndësishëm, tashmë në krye të prefekturës dhe prej 30 qershorit në krye të bashkisë Elbasan. Dashu Gledian, edhe në emër të 7 deputetëve të qarkut, edhe në emër të kryesisë Partisë Socialiste dhe të kryetarit, të kryeministit Edi Rama, ne kemi shumë besim që ti do të vijosh në shinat dhe themelet e ngriturat punës Elbasanit për të vijuar, për të transformuar Elbasanin, ku përveç se qytetit, meraku im dhe i deputetve është që të shtrim dhe të vijojmë punën në rëndësishme edhe në zonat rurale, kujtoj këtu që Elbasani është një prej bashkive më të mëdha të vëndit, qoftë në popullsi, qoftë në sipërfaqe, duke fokusuar edhe tek punësimi, i cili për mua, për ty dhe për gjithë ne është një prej detyrave kryesore të punës në Elbasan, pavarësisht se jemi shumë krenar për çfarë kemi arritur në gjithë këto kohë së bashku, ti si prefekt, Qazimi si kryetar bashkie, Visi, Beni si deputet zonës, por sigurisht nime, duhet ashtu sikur se ndodhi në fakt edhe për gjatë gjithë procesit të konsultimit me strukturat e Partisë Socialiste në Prenjës, në të gjitha organizatat dhe në komunikim të vazhdueshëm me komunitetin Elbasanit e Prenjësit, u ra dakord që kandidatura jonë fituese në 30 qershor, kryetari arqëm i bashkisë Prenjës, të jetë miku ju një përbashët, kolegu deputet deri mësot, sepse prej nesër do duhet të dorëzoj mandatin e deputetit dhe për të përkushtuar tërsisht në punën intensive për gjatë fushatës zgjedhore deri në 30 qershor dhe më pas si kryetar i bashkisë. Kështu që do doja në emër të kolegëve dhe të gjithë këshillit koordinativ të qarkut Elbasan, Partisë Socialiste, duke qenë krenar për Partinë Socialiste, duke qenë të angazhuar për Bashkinë e Prenjësit, për ta shëndruar Bashkinë e Prenjësit një bashki që duam në punë dhe në efektivitet, dua ta them që ka qenë për fat keq Bashkia e Prenjësit është drejtuar pavarësisht se ne i dham besimin 2015 në një mënyrë jo shumë efektive, ka pasur plot raste akuzash për korrupsion, për inefektivitet, për mungesë shërbimesh kryesore përkundrejt komunitetit, por gjitha këto duhet marrin fund njëherë për gjithmonë më 30 qershor. Dashur urim në emër të gjithë deputetëve, urime për këtë përgjegjësi të madhe dhe sigurisht suksese dhe fitore më 30 qershor. Së pari dua të falenderoj strukturën e Partisë së Bashkisë së Prenjës, dhe së dyti kryesinë e partisë për besimin e madh që më dha që ka dyveçar në arshëm mund të jem në krye të Bashkisë së Prenjësit. Si shte edhe kryetari drejtuesi politik i qarkut, Bashkia e Prenjësit e meriton një drejtim ndryshe, ka 4 vite që në këtë bashki nuk është drejtuar si në gjithë bashkitë e tjera të qarkut të Elbasanit, po ashtu dhe në gjithë Shqipërinë. Angazhohem para ju që besimin edhe nga kryesia e partisë, unë do ta frizoj në të mirë të gjithë banorët e Prenjësit, që dhe kjo bashki të realitet në bashkitë më të mira, falë punës e përkushtimin me gjithë banorët e Prenjësit. Ju faleminderit gjithë. Suksese e nëri dhe kalojmë tek një bashki tjetër ku në fakt kemi një rikonfirmim dhe do doja të aprishja pak radhën, do doja të flisja në mënyrë të veçantë për një kryetar bashkie shumë përkushtuar, por që bën pjesë në kryetarët e bashkive më me eksperiencë në Shqipëri, është Arif Tafani, cilin dua ta prezantoj, nuk ka nevojë për prezantim, për punën e shkëlqyer që është bërë në Belç, dhe në fakt ndoshta nuk është rastësi që Belçi sot ka dy eksperienca më të mira. Një të Arifit si kryetar bashkie me shumë eksperiencë,
dhe dyta të Musa Ulqinit, një prej deputetëve me më shumë eksperiencë në grupin parlamentar të Partisë Socialiste, dhe ndoshta ky është çelësi i suksesit në Belgj, ku ne kemi arritur në këtë mandat të rilindim tërësisht Belgjin, pavarësisht se si thot me drejt Arifi apo dhe kryeministri Rama, ajo që kemi bërë deri tani në Belgj është vetëm fillimi dhe nuk keni parë gjë akoma në Belgj nga punte e rëndësishme që presin, ku ndërto do të theksoja që viti 2019 është dhe viti i fillimit të një prej projekteve më të rëndësishme atë të ujit pishëm dhe të sistemit të ujësjellësit, por ndërkohë që nuk do të harrojmë që ndryshimi i pamjes së Belgjit të qytetit në këto 4 vite ka qenë spektakolar dhe përfitoj nga rasti që sot është ditë e diel të them që sot nuk gjehen në Belgj asnjë tavolinë të lirë në ato lokale apo agroturizme që janë hapur, por që sfida përpara e Arifit është që të intensifikojmë sa më shumë projekte të agroturizmit për ta shëndruar Belgjin në një prej qendrave më të rëndësishme të turizmit në Shqipëri. Kështu që Arif ka një përgjegjësi të madhe përpara për të vijuar punën, por besimi ynë dhe i kryesisë Partisë Socialiste edhe në këtë rast ishte i plot dhe jemi shumë të sigurt në një fitore spektakolare në 30 qershor për të vijuar punën intensive që ti e ke bërë me shumë rigorozitet në këtë 4 vjeçar. Në fakt është një përgjegjësi shumë e madhe të rikandidosh për një mandat dytë si përfaqësues i Aleancës për Shqipërinë Evropiane. Falënderoj kryesinë e partisë dhe kryetarin e saj Edi Rama për besimin e dhënë. Në fakt për 4 vite në Belgj ka ndodhur dhe i pa imagjinueshmja, kemi zhndurruar një qytet pa shpresë, duke kthyer në një nga qytetat më të bukura dhe më atraktive në Shqipëri. Tashmë e kemi të përcaktuar destinacionin, kemi shtruar shinat, thjesht këtë mandat dua të vrapojmë për të arritur sa më shpejt në këtë destinacion. Dhe unë shpreh bindjen që me mbështetjen e Edi Ramës, të qytetarëve të Belgjit dhe të listës përfaqësuese për qytetarët e Partisë Socialiste, ne doja dalim të mërmbyllim të gjithë projektet që kemi nisur dhe do i kemi gati për t'i realizuar në këtë mandat dytë. Faleminderit, suksese. Kalojmë tek për t'i alternuar. Në fakt, në Cerrik kemi pasur, ka qenë shumë e vështirë të zgjidhje mes të dy kandidaturave që ishin propozuar nga Asambleja Socialiste e Cerrikut, sepse në fakt të dyja kandidaturat kanë qenë të shkëlqyera, fituese, qoftë Arben Ruçi, i cili ka një eksperiencë, e ka drejtuar bashkin, pavarësisht se një kohë vështirë ku bashkitë të cilat qeverisëshin nga përfaqësues Partisë Socialiste dhe në krye të qeverisë qendrore ishte Sali Berisha, përsëri ka qenë një kryetar bashkie i suksesshëm, por ne vendosëm me unanimitet në fakt që të besojmë një djalim energji të reja Andisit, Andis Sallës, por ndërkohë që Arbeni do të ketë edhe detyrën e rëndësishme tashmë të kryetarit të Partisë Socialiste të Cerrikut për të bërë bashkë të gjitha energjitë për ta shpëtuar Cerrikun, në fakt, sepse ashtu si Prenjasi dhe Cerriku drejtohet nga një përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim, e që sigurisht në 2015-ën u zgjodh në krye kësaj bashkie me votat e socialistëve, por sikurse ka ndodhur në të 8 bashkitë që qeverisen nga Lëvizja Socialiste për Integrim, pavarësisht se me votat e socialistëve, ka qenë një zhgënjim i madh për banorët e zonës, për cilësinë e punimeve dhe duhet ta them që nga ana e qeverisë tonë nuk ka pasur kurrësi asnjëherë dallim dhe nëse dokush do të bëj llogarit, bashkia Cerrik apo bashkia Prenjës janë ndër bashkitë që kanë marrë më shumë fonde, madje më shumë dhe fonde se sa bashkitë që qeverisen nga përfaqësues Partisë Socialiste, sepse në filozofinë tonë qeverisë nuk kemi dallim mes komuniteteve, dallim mes bashkive, por cilësia e punimeve, qoftë Cerrik, qoftë Prenjës,
është për të lë shumë për dëshiruar dhe do të jetë pjesë e një auditi të plot vlerësues për punën. Kështu që do doja t'i ftoja edhe Andisin dhe Arbenin në fakt për treguar punët e rëndësishme që bëhen. Andis. Përshëndetje, miqtë dhe bashkëqytetar, unë jam Andis Salla, kandidati i Partisë Socialiste për bashkinë Zarri. Falenderoj strukturat e partisë për besimin e dhënë për këtë katë vjeçar të arshëm për bashkinë e Cerrikut. Tregoj angazhimin tim maksimal që do rikthejmë Cerrikut dinjitetin e munguar për 4 vitesh të bashkisë që drejtohet nga një forcë tjetër politike. Pas emocione. Faleminderit. Ky s'ka emocione se i ka kaluar bashkë me mua në të gjitha betejat. Tashmë faleminderit për vlerësimin. Dua të them që ka ardhur dita që bashkinë e Cerrikut e kthejmë Partisë Socialiste, e kthejmë popullit Cerrikut. Unë do t'jap kontributin tim maksimal si gjithmonë. Do të mbështes dhe Andin në gjithë fushatën tonë. Besoj se do të realizojmë qëllimin e premtuar në partia. Faleminderit Beni për gjithçka dhe për punën e mirë që bën fakt edhe aty ku je aktualisht. Për sa i përket bashkisë Gramshit, dua ta them që në 2015-2019 bashkinë e Gramshit e ka drejtuar një zonjë në një prej bashkive me një sipërfaqe të madhe. Prej 30 qershorit të jetë kryetari aktual i Partisë Socialiste, Klodian Taçi, i cili është një vlerë shtuar e energjive të reja në qeverisjen vendore të Partisë Socialiste. Unë jam shumë i sigurt që Klodiani do të jetë kryetari i ri i bashkisë, por duhet të them sot që Luleta do të vazhdojë të jetë një prej personaliteteve drejtuese të Partisë Socialiste të qarkut Elbasan, po ashtu edhe në pozicione të rëndësishme në nivel qarku, dhe do doja t'i ftoja të dy në fakt për të thënë dy fjalë dhe sigurisht për ta falendëruar. Unë kam nderin Lulin ta kem dhe do vazhdoj të jetë edhe nën kryetare e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Fjala për Lulin fillim. Faleminderit për vlerësimet. Unë ndjehem vërtet e vlerësuar që për 4 vjet në bashkinë e Gramshit bën më të mirën e mundshme, edhe për shkak të asaj që edhe u tha, territori tepër të gjërë që ajo ka, dhe jam besim plot dhe pa diskutim që së bashku me Klodianin ne do të bëjmë një fushat model dhe bashkia e Gramshit përsëri do të jetë në duart sigurta për të çuar më përpara ato punë që ne kemi nisur gjatë këtyre 4 vjetëve. Kështu që t'jeni të sigurt që në 30 qershor ne përsëri do të jemi në krye të qeverisjes së Gramshit. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj. Radhë parë do të falenderoj strukturat e Partisë Socialiste për besimin e dhënë për të shërbyer bashkëqytetarëve të mi Gramshit. Gjithashtu duhet të falenderoj edhe kryetarin e bashkisë aktuale të Gramshit, Luleta Dollani, e cila është një shembull për ne, por ama ka bërë vërtet një punë të mirë në drejtimin e bashkisë gjatë këtyre 4 viteve dhe të dy së bashku besoj se do i vazhdojmë këto punë dhe do bëjmë akoma punë më të mirë. Për Gramshin, për qytetarët e Gramshit. Sukses. Faleminderit. Unë e them shpesh që Gramshi, nëse për Partinë Socialiste do të kërkonin diku që kishim kryeqendrën e Partisë Socialiste, Gramshi është patjetër, por kjo falë edhe bashkëpunimit mes Anastas Angjelit, i cili ka kryer me përpikmëri detyrat e deputetit të zonës.
Kalojmë tek Bashkia Librasht. Kastrioti sigurisht që ka qenë një kandidaturë unanime në të gjitha konsultimet me strukturat e Partisë Socialiste. Kemi bërë një transformim total të Librashtit në këto 4 vite. Kemi vendosur që të ri besojmë Kastriotin në krye të kësaj bashkie për të vijuar punët e rëndësishme, ashtu siç thash fak edhe në bashkitë e tjera, janë plot punë të rëndësishme që nisin. Në fakt Bashkia Librasht tashmë është një institucion i besueshëm jo vetëm për qeverinë shqiptare, por kujtoj këtu që ky vit, viti 2019 është një vit i rëndësishëm në bashkëpunimin mes qeverisë shqiptare, Bashkisë Librashtit dhe qeverisë gjermane, ku qeveria gjermane do të investojë rreth 10 milion euro në sistemin e trajtimit të ujrave të zeza dhe të kanalizimeve në gjithë qytetin, po ashtu dhe projekte tjera infrastrukturore, si kurse janë disa rrugë të rëndësishme rurale. Kujtoj këtu që Librashti është një prej bashkive me më shumë rrugë rurale, disa rreth 260 km rrugë rurale të cilat lidhin zonat caktuara, të cilat ka nevojë për mirëmbajtje, që banorët e Librashtit presin nga Kastrioti, presin prej meje edhe në funksionin e deputetit zonës për të qëndruar korrekt angazhimit, por një gjë është e sigurt, banorët e Librashtit, sikurse banorët e gjithë qarkut Elbasan, din ta bëjnë diferencën dhe din kujt duhet i besojnë qeverisjen vendore dhe qendrore. Kastriot, fjala për ty. Është tani falë edhe punës së deputetit të Librashtit apo kam konflikt interesi? Është një princip dhe një emocion i jashtëzakonshëm të përfaqësosh Partinë Socialiste në zgjedhje. Unë jam shumë i lumtur që së bashku si ekipi Partisë Socialiste në Librasht kemi bërë të mundur të realizojmë një pjesë shumë të madhe të projekteve dhe angazhimeve që morëm 4 vite më parë. Ashtu sikurse jam i bindur se ne jemi të vendosur dhe kemi të gjitha atributet e duhura për të ballafaquar në çdo familje, në çdo lagje, në çdo fshat, në çdo qendër banimi, duke mos pasur frikë të ballafaqohemi me njerëzit për ato angazhime që kemi marrë dhe ato realitete që kemi krijuar. Sigurisht, jemi gjithashtu të gatshëm për kërkuar ndjes, kudo, ku nuk kemi arritur dot të bëjmë gjithçka kemi dashur. Por, nga ana tjetër, kjo është një mundësi e jashtëzakonshme që ne të përfundojmë gjithë angazhimet tona në Bashkinë Librasht, sa i takon infrastrukturës dhe çdo kërkesë tjetër të njerëzve, sidomos ato që kanë të bëjnë me vendet e reja të punës. Ne jemi gati për të ballafaquar në 30 qershor dhe për të marrë një fitore tjetër historike Partisë Socialiste në Bashkinë Librasht. Shumë faleminderit dhe suksese shumë kolegëve. Sukses. Tani ëmbëlsira për në fund. Natyrshëm dhe Elbasanit ëmbëlsinë dhe mikpritjen dhe punët e mira për bashkinë në këto 12 vite ja ka dhënë një përfaqësues i rëndësishëm i yni dhe i popullit Elbasanit, a i quhet Qazim Sedini, nuk ka nevojë për asnjë prezantim tjetër, i cili duhet ta them që kush mendon që Qazimi e ka mbyllur karrierën e vet politike, ka shumë gabim. Qazimi është si puna ullirit, që vjen të jetë pjesë e rëndësishme e Elbasanit. Elbasani pa ullin nuk bëhet, edhe ne këtu pa Qazimin nuk bëhemi, do vijojmë të jemi zbashku. Qazim Sedini, të lutem, alje thuaj dy fjalë, dhe pastaj sigurisht edhe ai që do të marri përsipër të drejtoj Bashkinë Gledjani. Faleminderit. Në radhë parë do të falenderoj Partinë Socialiste për këto 3 mandate që ka kandiduar. Mendoj që ja kam shpërblyer. Më shumë mendoj që kam shpërblyer qytetin e Elbasanit. Sigurisht duke lënë punë për ty. Dhe ndjehem mirë që me Gledin dhe i shohim përpara punët që kanë bërë për bashkinë. I shohim përpara sepse jemi duke punuar bashkë. Dhe kam bindjen e plotë që Elbasani do të nitë në ato maja ku i takon, duke qenë gjithmonë në Bashkisë Sociale. Dhe performancën që janë duke bërë ambasadat me subjektet e veta, Elbasani hynë këtë bashkitë më të mira në Shqipëri, dhe ne
Themi që do ta mbajmë këtë punë, po them ne. Kam kuptoj dhe nën kuptoj. Bashkëpunimin e deri tani shumë, mbarë me gledin, dhe në tarë. Faleminderit. Në fakt, do doja të ndalesha pak tek gledi. Vetëm pak muaj në krye të prefekturës dhe ka arritur të tregoj një forcë për sa i përket rregullit, për sa i përket llogaridhënies, për sa i përket bashkëqeverisjes, e cila për ne është shumë e rëndësishme. Jam të shumta auditet, kontrollet, rigoroziteti, shërbesa ndaj qytetarëve të përmirësuara gjatë ditëve të qëndrimit të gledit në krye të prefekturës, si përfaqësues direkt i kryeministit, ashtu siç e përcakton ligji për prefekt në fakt. Dhe gjithë kjo eksperiencë shumë vjeçare, prej më shumë se 15 vitesh në pozicione ndryshme të administratës shtetërore, në disa ministri, duke përfunduar në atë që është superministria, në fakt Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, një pozicion shumë të rëndësishëm, tashmë në krye të prefekturës dhe prej 30 qershorit në krye të Bashkisë Elbasan. Dashur Gledian, edhe në emër të 7 deputetëve të Qarkut, edhe në emër të kryesisë Partisë Socialiste dhe të kryetarit dhe të kryeministit Edi Rama, ne kemi shumë besim që ti do të vijosh në shinat dhe themelet e ngriturat punës Elbasanit për të vijuar, për të transformuar Elbasanin, ku përveç se qytetit, meraku im dhe i deputetëve është që të shtrim dhe të vijojmë punën e rëndësishme edhe në zonat rurale. Kujtoj këtu që Elbasani është një prej bashkive më të mëdha të vendit, qoftë në popullsi, qoftë në sipërfaqe, duke u fokusuar edhe tek punësimi, i cili për mua, për ty dhe për gjithë ne është një prej detyrave kryesore të punës në Elbasan, pavarësisht se jemi shumë krenar për çfarë kemi arritur në gjithë këto kohë së bashku, ti si prefekt, Qazimi si kryetar bashkie, Visi, Beni si deputet zonës, por sigurisht duhet më shumë energji dhe më shumë efikasitet. Faleminderit Avlam, duhet të falenderoj të gjithë asamblesë, të gjithë socialistëve për mbështetjen që më dhanë sot. Gjithashtu duhet të falenderoj qytetarët e Elbasanit për punën e mirë dhe për mbështetjen dhe për të gjithë atë që më kanë dhënë për të përmirësuar veten gjatë kësaj periudhe si prefekt i Qarkut të Elbasanit. Kemi një sfidë përpara. Sfida e 30 qershorit është sfidë për gjithë, është sfidë për gjithë ne si kandidat për kryetar bashkish që jemi këtu sot, është sfidë për gjithë grupin tonë të deputetëve. Ne jemi të gjithë bashkë dhe unë jam i bindur se do japim rezultate shumë të mira. Jam i bindur se do bëjmë edhe një punë shumë të mirë të gjithë bashkë në 4 vjeçarin tjetër. Ju falenderoj shumë dhe sigurisht që sfidën më të madhe me socialistët i kemi me veten dhe të vazhdosh punët e mira që ka bërë kryetari, që Qazim Sejdini deri tani. Ta bësh vazhdosh transformimin e Elbasanit, i cili tashmë është i pari qytet ku ka filluar rilindja urbane dhe ku është më e prekshme kjo infrastrukturë e rilindjes urbane. Është e prekshme për gjithë dhe është janë investime strategjike. Është një sfidë për të gjithë ne dhe një sfidë e parë për mua, që të vazhdojmë zgjerimin e saj edhe në zonat rurale, të kushtojmë një vëmendje më të madhe këtyre zonave, vazhdojmë transformimin e qytetit të Elbasanit edhe në aspektin ekonomik dhe sigurisht të vazhdojmë kështu siç jemi të gjithë bashkë deri në fund. Faleminderit. Urime, shumë faleminderit. Evis Beni do të thoni diçka? Është e di që këta gazetarët kanë halle, kështu që po të them që ti qash halle. Ë? Po, dakor, po them dy gjëra me pa. Për ty. Faleminderit gjithë. Faleminderit. Dhe brenda burimet partisë të njëse nësot që pëse dhe në qëtës kandidati elektoral se mirë së sama. Sa që ndronë kjo? Spara është kryetari aktuali bashkisë Peqin quhet Sajmir Hasalla. Hasalla, dhe i cili është në kryet bashkisë Peqinit me mbështetjen e Partisë Socialiste në 2015, por sapo të kemi konkluduar me gjithë konsultimet,
ne struktura e Partisë Socialiste aty ka propozuar katër kandidatura shumë të mira, meqense kodi zgjedhor ende na lejon afate deri nesër, edhe kryesia e Partisë Socialiste dhe unë si sekretari përgjithshëm apo si drejtues politik i qarkut Elbasan vijoj konsultimet për të konkluduar në një ekip sigurisht e pat fitues në të 7 bashkitë e qarkut Elbasan. Duhet i them popullin nderuar qarkut Elbasanit se më 30 qershor zgjedhjet vendore në Elbasan në të 600 e më shumë qendra të votimit të Elbasanit, qarkut Elbasan do të vijojë normalisht. Shqiptarët e din dhe din ta bëjnë dallimin mes atyre që punojnë çdo ditë për të çuar përpara në rrugën evropiane Shqipërinë dhe një grup politikanësh të korruptuar, të cilët hallin e kanë të reforma në drejtësi, kanë bërë gjithçka për ta penguar, po bëjnë gjithçka për të penguar fillimin e bisedimeve për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por një gjë është e sigurt, ashtu sikur se më shumë se 60% e shqiptarëve mendojnë që reforma në drejtësi po ecën mirë, po ecën në rrugën e durë, dhe vetëm 13% mendojnë që reforma në drejtësi nuk po ecën mirë, nuk po ecën në rrugën e durë, kaq është shtrydhur Luli dhe Monika në përfaqësim popullor sot. Vazhdojnë shtrydhjen deri sa ta din fundin vetë. Keni gjë tjetër, shumë faleminderit dhe fokusoni tek programet e kandidatëve tanë fitues në të 7 bashkitë e qarkut. Shumë faleminderit. Sukses. Shumë faleminderit. Burrash faleminderit. Hajde.